Këshilli Bashkiak i Durrësit ka zhvilluar mbledhjen e rallës në sallën e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu, sot duke rikthyer mbledhjet në salla në zbatim të protokollit për masat e marra kundër COVID-19. Në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, kryetarja e emëruar Emiriana Sako foli për masat që po ndërmerren për sezonin e ardhshëm turistik. Ajo shpreh se për të pasur një sezon turistik të mbar, i është kërkuar Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit që ndarja e plazheve të fillojë brenda këtij viti. Kemi kërkuar Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit që procesi për ndarjen e plazheve dhe lidhjen e kontratave të fillojë brenda këtij viti, në mënyrë që ne në sezonin turistik mos të gjendemi përpara faktit që plazhet janë caktuar, por kurse dokumentacioni nuk është arritur në kohë realizimi kontratave. Kështu që besojmë që nga mesi muajit nëntor do të fillojmë organizimin e punës për aplikimet për plazhe në mënyrë që muaji mars i vitit tjetër të gjejë gjitha kontratat e lidhura. Një nga pikat e rëndësishme në diskutimin e kryetares së bashkisë ishte edhe problemi i mbetjeve urbane, duke theksuar se po shikohet mundësia për të pasur diferencim në pagesën e taksës së pastrimit. Nga ana tjetër, një sfidë të madhe kemi pasur dhe menaxhimin e mbetjeve urbane, pasi tarifat janë pothuajse të unifikuara, të pandara me bizneset dhe po shohim, po marrim masat, meqense jemi edhe në prag të miratimit të buxhetit dhe të miratimit të paketës fiskale, po marrim masat që të vendosim zëra specifik në bazë të konsumimit edhe në bazë të nevojave më të larta. Pra, hotelet të cilat kanë një konsum më të lartë nuk do të trajtohen njësoj me bizneset e tjera të vogla apo hotelet e vogla të cilat kanë një konsum më të vogël, në mënyrë që bashkia të jetë në gjendje që ti përgjigjet evadimit të mbetjeve në kohë dhe mos kemi situata të pakëndshme as për qytetarët as për turistët. Disa nga vendimet e miratuara në këtë mbledhje ishin për miratimin e listës emërore të familjeve përfituese të programit të kredisë së lehtësuar për strehim në 3% titeres, për miratimin e familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi kushtëzuar për bllok ndihmën ekonomike deri në 6% dhe fondi nga të ardhurat e bashkisë për muajin tetor 2021, për miratimin e një shtese në aneksin 1 të vendimit të Këshillit Bashkiak numër 28 datë 5/3/2021 për miratimin e listës së përfituesve që do të përfitojnë nga programi procesit të rindërtimit për pallati me numër 458 rruga Bajram Tusha, i dëmtuar nga fatkeqësia natyrore e tërmetit të datës 26 nëntor 2019. Për përsaktimin e mënyrës dhe rregullave për faljen e masave administrative me karakter ndëshkues të vendosura nga Bashkia Durrës në periudhën 23 shtator deri 8 tetor 2020 ndaj familjeve të dëmtuara nga fatkeqësitë natyrore, tërmetet e datës 21 shtator dhe 26 nëntor 2019.